ku e di unë? Nga njerë, mua dhe mund të më pëlqej, po faktikisht nuk është një emër që mund të identifikohem me të. Ato përshkrimet më të shumta janë femër e fortë, vajzë bobe, këtë kam qenë shpeshherë, femër me karakter shumë të fortë, e pastër, e rregullt. Këto janë ato karakteristika që i kam marrë më shumë ose i kam dëgjuar më shumë në kohët e fundit. Fermerë rrallë herë më ka thënë njëri. Por ai ishi mund të heken ndoshta, nuk i diet. Mbetet fermerë prapë. Se di, nuk i di. Gjithçka mund ndodh, a? Gjithçka mund ndodh, jemi në Shqipëri apo në Kosovë. Po, gjithçka mund ndodh. Sa ishte rrugtimi i gjatë? Unë kam qëndruar... Si ishte eksperienca, na trego pak kështu një përmbledhje të asaj se çka përjetova aty brenda? Unë kam qëndruar në fermë për plot 40 ditë, me datë 27 mars, ka qenë dita e madhe, ku ne jemi futur në fermë, ka qenë një ndjesi shumë e veçantë, për mua diçka shumë e re, nuk e kisha përjetuar më përpara, me gjitha një sfidë shumë e madhe, për shkak sepse mua më deshle pas thjesht çdo gjë. Punën, përditshmërinë, ndërprerja e emisionin paraprakisht, gjë që nuk ishte e lehtë për mua, sepse kishim edhe plane, më tutje me të, por ndodhi dhe ishte diçka shumë, ishte ndryshe, të jetosh me 20 veta në një shtëpi, ku ka kafsh, ka përgjegjësi, ka sfida, dhe ti çdo ditë më shumë ambientohesh me mendimin që ti asgjë se vendos vetë. Domethënë, nëse është ajo shprehje urtëpopulore kur ti bën plane zoti qesh, unë thoja kur ti bën plane aga i qesh. Në momentin të njëri bënin plan, qoftë bënin një dush, fillon të duke lagësh dhe thoshte zarfi. Dhe me 5 qirë bëd. Përdorjen tënde, vendosja gaja, njëjtën kohë apo çka ndodhi, se nuk mund të mos ta bëjmë këtë pyetje sepse kush na shetash në mënyrën më të bukur të mundshme nga gjithë gazetarët ku unë kam pas intervistat. Edhe që ma lehtëson shumë përgjigjen. Agaj kurorëzoi kërkesën time. Ka qenë kërkesa përbashkët? Jo, nuk ka qenë e përbashkët. Kurorëzoi kërkesën time në mënyrën e tij, arsyeja pse ata vendosën ta deklaronin si ta tillë, mbetet gjithmonë vendimi i tyre. Unë personalisht vetë sistemën edhe produksionin nuk e vë para individit, në këtë rast qofsha edhe unë vetë, kështu që kam vendosur ta respektoj, por unë kërkesën e kam bërë për plot dhe ditë të largohem nga Dhe pyetja vjen, pse dole ti pra? Pse kërkesa? Amir u bë një lojë, ose loja pati zhvillimin e saj, dhe kaloni një stad ku unë i kisha analizuar shumë mirë të gjithë fermerët dhe të gjithë dinamikat. Dhe duhet kaloni një stad tjetër, do me thonë aty ishte po limoza dhe iliri, dhe gjithkush shkonte si çantë dore, në njëherë në një pol, në njëherë në polin tjetër. Nuk kishte më biseda të bukura, kishte shumë sulm, gjë që unë duhet i kundër përgjigjesha, mirë po unë kisha sfidë shumë të madhe me veten, këtë pjesën e të debatimit jashtë kornizave. Edhe i bëra një rezume dhe vetës time. Tash është kjo çfarë kërkon ti? Domethënë, kërkon ti ta çosh lojën në këtë nivel për të fituar 200.000 euro, për të qenë finaliste e këtij formati, por ti duhet paguash një çmim për këtë gjë. Dhe unë nuk kisha gatshme të paguaj këtë çmim, sepse unë kisha jashtë shumë për të humbur sesa për të fituar brenda. Domethënë, për mua ishte shumë e rëndësishme të dëgjoj pikërisht to fjalë që unë po dëgjoj çdo ditë. Malbora ke dalë faqe bardhë, edhe Malbora ke je fut si zoj, e ke dalë si zoj. Ades, besoj që ka nevojë për një rikthem, nëse ka qenë këto arsye pse ke vendosur me dalë, ndoshta mos përputhja aty brenda. I ka po këtyre nga jashtë tash, kështu që pak ndryshon. Po dhe ndryshon çështja. Shiko, normalisht kur shikojnë ndonjëherë episode të ndryshme nëpërmjet reelsave, them, se si jam aty. Por prandaj duhet durash gjithmonë loj. Jo, kur momentin që ti je brenda ke një tjetër perceptim. Je më e ngrohtë, nga ana emocionale shumë e përfshirë, dinamikat ndrohen aty nga momenti në moment. Ti kur nuk je në të njëjtin vibe siç je jashtë. Si shikues ti e shikon